Të dashur shqiptar kanë bërë një pije me pjeshka, me vodka e kanë përzier, me ananas të ngrirë, pak me akullore, dhe unë kam quajtur këtë pijen e byllisit. Kjo pije derdhej në bririn e dhis, që quheshte bri i Pjelloris, për shkak se Amalthea, dhia e Zeusit, e mbrojti atë në Kret nga babai që donte ta hante Zeusin. Dhe prandaj briri i dhis quhet ndryshe briri i Pjelloris. Ndryshe në gjuhën helene kjo quheshte Plutos, që përkthehet në shqip plot. Ndryshe në gjuhën helene kjo quhet buo, mbush, dhe koha kryer e thjesht. E busa është në gjuhën shqipe e mbusha. Gjuha shqipe ka të njëjtën origjinë si gjuha helene, janë gjuhë motra, dhe perëndia e mbushjes është perëndia e byllis. Byllis është varianti i gjinisë femërore i perëndis Pluto. Pluto quhet ndryshe edhe djali i Demetrës. Perëndia e Pjelloris dhe e Begatis perëndia e tokës. Ta shikojmë bashkë. Të dashur shqiptar, kjo që po shikoni para syve tuaj është një monedhë e vetme e gjetur në Byllis, e cila është vjedhur në vitin 1997. Të dashur shqiptar, kjo monedhë që po shikoni këtu është vjedhur në Shqipëri në vitin 1997, në kohën kur Neritan Ceka ishte ministri i brendshëm. Ndërkohë ishte edhe kryetari i ekipit të arkeologjisë dhe vazhdon të jetë sot e kësaj dite. Pra me bekimin e tij dhe me miratimin e këtij ministri famkeq, kjo monedhë ka kaluar në Francë dhe prandaj ka shkuar në duart e koleksionerëve miliarder privat, nuk mund të gjendet më. Dhe çfarë ka ndodhur? Ministria e Kulturës e kopjon këtë monedhë dhe e kthen në monedhën dhe simbolin e parkut kombëtar. Tani dua të bëj një sqarim të rëndësishëm. Unë kujtoja se këtë simbol e ka pikturuar kryeministri shqiptar që është një piktor i dështuar, por në fakt kjo është një kopje e zbehtë, e dobët, e originalit, sepse vetëm është përshkruar, origjinali ka qenë i fshehur dhe është gjetur nga policia franceze. Pra kjo është një vjedhje e rëndë që është bërë Shqipërisë në vitin 1997 dhe kjo monedhë nuk gjendet më. Pra, fotografia që pat më sipër është fotografi e policisë franceze, e cila e deklaron të humbur tashmë këtë monedhë, është në duart e koleksionerëve privat, dhe në këtë monedhë është koka e Zeusit në faqen e përparme, e mbështjell me degët e lisit, lisin e Dodonës, sa për dieni, dhe pjesa e prapme, kjo është pjesa që po shikoni ju, është një gjarpër që përdridhet në bririn e Amaltheas ose dhia që mbrojti Zeusin. Dhe ky bri quhet Byllis ose bri i mbushur. Tani kjo është përtej imagjinatës njerëzore, sepse edhe briri i mbushur po ashtu është i rrethuar me kurorat e lisit të Dodonës. Përse është lisi i Dodonës? Kurorat e lisit të Dodonës përshkruajnë lisin e goditur nga rufet të dashur shqiptar, dhe kjo është simboli i rufes, që ta dini. Shpesh kurora e lisit të Dodonës, e kam gjetur në monedha të tjera, është e shoqëruar me një trëndafil që është simboli i ishullit Rodos ose simboli i rufes. Tani ky është një moment i rëndësishëm që duhet festuar me këtë pije që bëra unë tani për ju. Ky moment është shumë i rëndësishëm. Autorët helen nuk e dinin simbolin e byllisit, nuk e kuptonin dhe e kanë menduar të ardhur si origjinë nga boule, që do të thotë asamble. Por nuk është e vërtet,
Emri i Byllisit është shpjeguar në fjalorin e Hezikusit të Aleksandrisë. Emri i Byllisit në gjuhën e spartanëve ishte ndryshe bylla, që do të thotë e mbushur plot, ose briri i mbushur plot, dhe vallja spartane, ku valltarët quheshin Byllikses, ka kuptimin valle e ngjeshur. Gjithashtu valle ku valltarët kërcejnë lakuriq në palestër. Kjo është shumë e rëndësishme sepse lidhet dhe me origjinën e organit mashkullor në gjuhën shqipe, por fjalë për fjalë vjen nga folja buo, që do thot mbush, është edhe në gjuhën shqipe e mbusha, po ashtu është edhe në gjuhën helene e busa, një lloj si në gjuhën shqipe, sepse gjuha shqipe i zgjedhon foljet një lloj si dialekti dorik, të dashur shqiptar. Pra fjalë për fjalë do të thot e mbushur plot. Është perëndia e begatisë, e mbushjes së bririt. Pra, fjalë për fjalë, kjo vjen edhe me foljen byllo, që do thot mbusha. Pra kjo është valle e ngjeshur ku spartanët në fotografi e kam nxjerrë në një film tjetër, kërcejnë ngjitur me njëri tjetrin, të ngjeshur me njëri tjetrin, edhe ishin komplet të zhveshur. Pra lidhet edhe me organin mashkullor, lidhet edhe me faktin e ngjeshjes, valle ku valltarët janë të ngjeshur me njëri tjetrin. Dhe këtu është sqaruar në greqisht, sepse kjo fjalë nuk kuptohej nga banorët e Atikës. Bylla do të thot mbushje, në helenisht bebusmena. Edhe Byllikses quheshin valltar që vallëzonin të ngjeshur me njëri tjetrin, dhe kjo valle është akoma edhe tek banorët e Cakonias, që janë spartanët e lashtë, edhe sot e kësaj dite ashtu e kërcejnë ata të ngjeshur me njëri tjetrin pranë njëri tjetrit. Tani, nuk do ishte kuptuar kjo fjalë sikur mos ishte përkthyer pikërisht perëndia Plutos në gjuhën helene, që do të thot plot, fjalë për fjalë. Kjo është perëndia e begatisë, dhe ky ishte djali i Demetrës, perëndia e tokës. Po ashtu babai i tij ishte Jasoni, që është shumë i famshëm. Ky është pikërisht parenci i fisit Jasi, që e kam gjetur unë, që do thot shrues. Ishte gjithashtu emri i Apollos. Fisin Jasi unë e kam gjetur pikërisht në Dalmaci. Fisin Jasi unë e kam gjetur në Dalmaci, dhe kjo tregon se sa lart kanë shkuar Helenet, domethënë ilirët ishin Helen. Kjo është gjë shumë e rëndësishme, sepse në monedhat e Byllisit është gjetur koinon byllionon. Tani, vetëm në gjuhën ilire dhe helene, emrat e qyteteve dalin në numër shumës, sepse ishin koine ose bashkësi. Duhet ta shtojmë këtë në listën e bashkësive. Duhet ta gjej. Të dashur shqiptar, kjo është lista e bashkësive ilire helene, dhe këtu duhet të shtuar emri koinon byllionon. Pra unë këtë nuk e dija sa po e shtova, dhe koinon byllionon përkon me koinon rizon, koinoja e rënjëve e gjetur në Dalmaci, koinon drilon ose koinoja e organeve mashkullore, koinon skardonitan, koinon ksenon ose koinoja e të huajve në Durrës, koinon kaukon, të ardhur nga Kaukazi, por që kanë banuar në Hellad, koinon epidamnion, koinon selepitan, koinon antigonon në Gjirokastër, koinon myon, koinon amanton në Amantia, koinon aperiotan në Epir, koinon apolitan në Apolloni, koinon ardiaion të ardiejve në Shkodër, koinon aulon në Vlorë, koinon baton, koinon buthroton në Butrint, koinon damastinon, koinon darson, koinon dimalatan në Dimale, koinon histrion në Histria në Dalmaci, Kroacia e sotme,
Kemi gjithashtu koinon Labiatan në Shkodër, koinon Lakoon në Lakonia në Spartë, koinon Lisiatan në Lezhë, koinon Moloson në Epir, koinon Naron tek Alpet pranë Keltëve, koinon Orikion në Orikum të Vlorës, koinon Pasaron, kryeqyteti Mollos, koinon Sason në ishullin e Sazanit, por në fillim ka qenë në Dalmaci dhe u sërgjynosën në Sazan, koinon Skodrinon në Shkodër, koinon Tytenton. Pra, lista e koineve është shumë e gjatë dhe siç dallohet, koinon Bylionon është një emër përkëdhelës në gjuhën helene, ngjan me emrin Aulkinion, emri i Ulqinit, dhe Epidamnion, emri i Epidamnos, Dyrachion, emri i Durrësit është emër përkëdhelës, Delmion, emri i kryeqytetit të Dalmatëve, emër përkëdhelës. Janë të gjitha emra helen, megjithëse janë fjalë të shqipes. Megjithëse këto janë emra shqip, ulk, kemi koinon Aulkinion. Megjithëse kemi emrin shqip Delme, kemi koinon Delmion. Pra, kjo tregon që ilirët kanë folur dialekte helene të dashur shqiptar, por koinea më e bukur është koinon Skodrinon në Shkodër. Pra tani kuptohet që emri Byllis është emri i një qyteti helen, nuk është kuptuar nga helenët, ata mendonin që vjen nga fjala boule, që do të thotë asamble, por vjen nga fjala mbush në gjuhën helene, është fjalë spartane, dhe emri i Plutosit, djalit të Demetrës dhe Jasonit, është bërë pikërisht përfaqësuesi i bekatisë së tokës gjatë pranverës. Po ashtu, ky është simboli i perëndis Amalthea ose bririt të dhis që mbrojti Zeusin nga babai i tij që donte ta hante. Pra, si bëra unë të gjitha këto zbulime? Tani si u bë ky zbulim madhështor? Ky zbulim nuk është i lehtë. Po ta shikoni këtë fotografi, gjarpri këtu përdridhet tek pema e begatis, po ta shikoni, është gjarpri i pjelloris, gjarpri i lirëve, ndërkohë që Plutos pi nga mamaja e tij Demeter në bririn e pjelloris. Këto simbole të gjetura në statujat helene dhe romake përfaqësojnë perëndin Plutos. Dhe Byllis ishte pikërisht përfaqësuesja e begatis në gjuhën spartane, përkthimi i emrit Plutos në gjuhën spartane. Pra, të gjitha këto elemente të kësaj statuje, gjarpri që përdridhet, briri i Demetrës që i jepet të pi Plutosit, ky është perëndia e begatis, këto elemente janë bashkuar në monedhën e Byllisit. Kështu e bëra zbulimin. Kam gjetur edhe një statujë tjetër të bukur, kjo është në Turqi. Kjo është perëndia Tyche dhe ajo mban në duar pikërisht Plutosin e vogël dhe pranë tyre është briri i begatis në supin e djathtë të fëmijës Pluto. Ky është fëmia e Demetrës. Kjo është për te imagjinatës njerëzore. Kjo gjendet në Turqi. Pra çfarë ka ndodhur? Në vitin 2004, unë botoj falas fjalor në gjuhëve indo-europiane në GeoCities. Ishte një shërbim falas tek serverët amerikan të stacionuar në Kaliforni. Në vitin 2020 filloi pikërisht këtë kanal televiziv me iniciativën time private dhe nis një revolucion intelektual që është procesi i pastrimit të emrave helen në Shqipëri. Dhe emri më i keq i shqiptarëve është Drilon. Shqiptarët nuk e dinë çfarë do të thotë dhe Drilon është përkthyer në gjuhën e arvanitasve dhe siç e shikoni përfaqëson lumin drin, pjellorinë e drinit, e cili vadit tokën. Por kjo është fjalë helene dhe shqiptarët këtë nuk e dinë. Pra, unë dua që të zhdrilonizohet territori shqiptar nga të gjitha emrat helen, megjithëse këta janë emra të përbashkët iliro-helen. Unë do mbaj vetëm emrin Aulkinion
dhe Delminion, dhe që të dyja nuk janë në Shqipëri. Olkinion është në Malin e Zi, vendi i Ardiejve, dhe Delminion është në Dalmaci, që është Kroacia e sotme. Pra ne duhet të heqim të përzëm malazezët, të fitojmë trojet tona, dhe duhet të përzëm kroatët, të fitojmë trojet tona, sepse atje kanë banuar ilirët e vërtet, ndërsa më në jug, ilirët e jugut, të quajtur ndryshe Pellazg, flisnin dialektin dorik, siç e shikoni të dashur shqiptar, dhe Byllis përfundimisht është perëndia e Pjellorisë, briri i mbushur, fjalë për fjalë. Dhe kjo vërtetohet me emrin e fjalës Byllikses, që ishin valltarët të ngjeshur me njëri tjetrin, të mbushur. Valle e mbushur është fjalë për fjalë Byllikses, valltarët pranë njëri tjetrit, të ngjeshur. Tani unë i bëj thirrje kryeministrit të Shqipërisë, piktorit të dështuar, i bëj thirrje presidentit të Shqipërisë, që nuk është president i vërtet, është i emëruar, nuk është i zgjedhur, sepse Shqipëria është një diktaturë dhe ka qenë e tillë, s'ka patur asnjëherë demokraci. I bëj thirrje kryetarit të opozitës, që është një filo-serb, nga një familje serbe. I bëj thirrje deputetëve të korruptuar, që të vënë dorën në zemër dhe të heqin emrat helen nga territori shqiptar. Në qoftë se ata nuk na dëgjojnë ne, atëherë do të ketë një revolucion, por revolucion të vërtet ama, që do t'i shkuli me deg dhe me rënjë të gjitha fjalët ilire helene. Nuk na duan neve, as pak fare, në qoftë se janë helene. Edhe po t'jenë ilire, do t'i heqim, të gjitha. Dhe duhet të mbyllen të gjitha parqet kombëtare sepse janë parqe helene. Ky është fillimi i pushtimit të Shqipërisë, të dashur shqiptar. Tani pse e bëra këtë film sot? Sot mësova se kryeministri i Shqipërisë i ka dhuruar djalit të Ndrek Lucës pikën kufitare të Ksamilit. E përsëris. Pika kufitare e Ksamilit e gjitha do bëhet hotel. Pika kufitare që ishte bërë për të mbrojtur Shqipërinë nga Greqia. Prandaj po bëj këtë film. Kjo është dita më e mynxyrshme e shqiptarëve sot. Ju falenderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor.